Fëmijëria ime ka qenë qet. Them drejtën, kam qenë një djalë shumë i qet dhe me amplituda. Amplitudat majat kryesore që mbajmë nga fëmijëria ime kanë qenë një kasetë e parë të Doors në moshën 10 vjeçare, që më futi në rrugën e rockut, leksionet e para të kitarës, klasë 4, 5. Hapja e zemrës ndaj Zotit në moshën 11 vjeçare, koncertet në Vogëli, në shkollën e pionierëve. Mes artit edhe ati djalit qapkën, po të qetë. Familja ime, i matë, më saktë, kujtonte se ime më mund të bënte vetëm vajza. Dhe në fakt, kur ime më ishte 7 zonë me mua, talë i gjithmonë dhe për ta qetësuar, maman timi thote mos u lodhë kotë, sepse nuk e ke djalë, e ke vajzë. Kështu që me ato llogaritë e veta, duke qenë se ka qenë dhe kryeinfermiere në spitalin nr. 2 mami, arriti që të nxirrte në jetë një djalë. Dhe duke qenë djali vetëm mas dy motrave, normalisht që kam qenë i llastuar, megjithëse kjo gjë s'më pëlqente fare, them drejtën. Gjithmonë pjatat në frigorifer kishin virtualisht emrin tim. Dhe gjithmonë e pyesja, "Kush është imja?" Mom, thonte kjo. Dhe unë merja tjetrën, pjatën ngjitur, sepse nuk më pëlqente fare ti ishe llastuar, po gallastuar gjë dha kjo gjë. S'ma mbush zemra, s'pak të them drejtën.